Angel, nemi direkte, më thuaj çfarë ndodhi. Se ti më erdhi kështu natyrshëm. Ndoshta presioni i familjes, nuk ta quaj presioni familjes, po më duket sikur po bëj një jetë tjetër, domethënë kam dalë disa herë nga vetja ime dhe nuk më pëlqente kjo gjë tek vetja, prandaj edhe mora këtë vendim. Plus që edhe takimet, pas takimin e Redonës, pas takimin tim, kishte dhe njëta prekje dorësh, të njëta të përqafime, të njëta të puthje, kupton, nuk është se kishte diçka të veçantë nga imi, përveç se filmave romantike dhe ndjesive që na falen filmat. Unë nuk jam një show girl, jam një vajzë, siç e kam shprehur që në fillim, një vajzë me këmbë në tokë, edhe kam marrë vetvetja, nuk kam marrë rast të bëhesha pjesë e spektakleve, as e televizionit, thjesht erdha për të gjetur dashurin, po. Mendon se e gjete, nuk ishte e njëjta ndjenjë? Do të thonë çfarë ndryshoi nga momenti i klipit nga momenti i xhirimit të klipit në momentin që u shfaq? Atëherë, nga xhirimi i klipit normalisht ndikohesh edhe nga filmat romantik, pjesët ato ndjesitë e bukura që jemi me një djalë. E kupton, thjesht nuk e di unë ashtu e mendova, ashtu ndjeva, me sa pam edhe nga Sajmiri, që nuk është se kishte ndonjë problem. Gjithsesi, unë e falenderoj shumë Sajmirin, falenderoj produksionin, falenderoj të gjithë. Se di, shpresoj të kem dhënë më të mirën time. Ti prisje ndonjë reagim në fakt nga Sajmiri, diçka? Jo, sepse ai më ktheu një herë dhe unë e falenderoj shumë, nuk do doja që kjo të ndodhte përsëri. Nëse do të të kthente, çfarë do bëje ti? Jo, asgjë, unë e kisha marrë verdiktin tim edhe nuk i kthesha mbrapa. Do të tje kështë para menduar më përpara? Po, e kështë menduar më përpara, thjesht nuk qeja guximin që ta shpreja atë që undoja. Qëfar do mbashmon nga rrugëtimi jëtë në Love Story? Atëherë kam mësuar shumë gjëra të reja, kam njohur shumë njerëz që më përpara i kisha parë nga televizioni, i falenderoj të gjithë shumë dhe se ti ishte një eksperiencë shumë e bukur, e vështirë, ishte domethënë një periudhë shumë e ndërthurur, do me thënë, me ato gjërat vete. Falenderoj të gjitha shumë.